Pas rrëzimit të aeroplanit privat Piper Pa 34-200 të Seneca me shenja kombëtare gjermane, dje pas ditë në afërsi të fshatit Kozhle të Velesit, me ç'rast humbën jetën 6 udhëtar, në terren është ekipi Komitetit për hulumtim të aksidenteve ajrore dhe incidenteve serioze. Komiteti është trupi pavarur hetues i formuar sipas obligimeve nga Konventi i Nënshkruar e Republikës së Maqedonisë për aviacion civil ndërkombëtar. Aktivitete për ndriçimin e Presidenti të aeroplanit të ndërmori edhe Prokuroria Publike. Pas informatave të marra, Prokuroria në koordinim me institucionet kompetente, ndërmer masa për verifikimin e vendit të aksidentit, sigurimit të tij dhe veprimet të mëtutjeshme. Njëkohësisht, grumbullohen të dhënat dhe faktet relevante në drejtim të verifikimit të shkaqeve për aksidentin, thuhet në njoftimin e Prokurorisë Publike. Siç njoftuan mediumet italiane, aeroplani private ka drejtuar piloti Francesco Montainer, kryetarje Aeroklubit Amater Sportiv Treviso. Me të ka qenë edhe nën kryetari i klubit Dario Bastisan, Luca Salemule dhe Angelo Calegari, si dhe Ilaria Bertio dhe Visar Begaj nga Kosova, të cilët kanë pasur edhe shtetësi italiane. Si shkruajnë mediumet, viktimat kanë jetuar në Treviso, Padovë dhe Udine. Grupi ka planifikuar të udhëtoj për në Prishtinë për biznes si dhe për aktivitete lidhur me aeroklubin Treviso. Mbi Maqedoninë është dashur të kaloj dhe është paraqitur në aeroportin Aleksandri i Madh në Shkup për të furnizuar me derivate. Nga Trevizu larguan 4 aeroplan me 20 udhëtar. Ata duhet të arrinin në Kosovë në manifestimin e përvjetorit të parë të aeroklubit atjeshëm që u themelua me mbështetjen e aeroklubit nga Treviso. Ajo që deri tani është e sigurt se 3 aeroplan kanë arritur, ndërsa një është rrëzuar me siguri për shkak të kushteve të këqija të motit, deklaroi Marusio Patueli nga Aeroklubi Treviso, transmetojnë mediumet italiane, sipas të cilëve aeroplani ka pasur të gjitha lejet për fluturim. Kushtet e motit për fluturimin e aeroplanit të rrëzuar, shkruajnë mediumet, kanë qenë të këqija me shi, erë dhe dukshmëri të zvogluar. Fluturimet si ajo e djeshme nga Treviso për në Shkup i gjatë 800 km nuk janë të zakonshme për pilotët nga Aeroklubi Treviso, por piloti Montainer ka qenë me përvoj me 100 orë fluturimi. Pilot ka qenë edhe indjeri Dario Bastasian, i cili para 10 viteve ka pasur një incident të vogël gjatë aterimit në Treviso, pa pasoja të mëdha. Në vendin e rrëzimit të aeroplanit të paru paraqitën banorët lokal të cilët kanë dëgjuar shpërthimin dhe kanë parë zjarr. Zhdukjen e aeroplanit nga radari dje në orën 17:40 minuta në Ministrinë për Punë të Brendshme e ka paraqitur kontrolli i fluturimeve në aeroportin e Shkupit. Disa pjesë të aeroplanit dhe një gomë, një kuti metalike elektronike, dy telefona celular, harta për udhëtim dhe një pasaport italiane kanë gjetur deri më tani organet kompetente të cilët janë duke kryer ekspertizë në vendin ku dje pasdite është rrëzuar aeroplani privat Piper, me ç'rast kanë ndruar jetë 6 persona. Ministria për Punë të Brendshme ka njoftuar se në koordinim organe tjera kompetente janë ndërmarrë të gjitha masat dhe aktivitetet për gjetjen e shkaqeve që sollën deri tek rrëzimi i aeroplanit. Për shkak të motit të lig, ekipet kanë arritur në vendngjarje në ora 10 derisa në 10:30 minuta kanë filluar me sigurimin e terrenit për të vazhduar më pas me procedurat e krim teknikës.